Këtu bëjmë gjithçka për të njohurit. Kështu mburrej shqiptari Ndue Pulaj para një gruaje për kontaktet e tij në spitalet milaneze. Kjo u evidentua nga përgjimet e hetuesve italianë të cilët zbuluan një rast korrupsioni mjekësh dhe infermierësh që ofronin certifikata dhe leje për emigrantët shqiptar për të marrë falas shërbimet e shtrenjta mjekësore nga sistemi shëndetësor italian. Kartat shëndetësore për të aksesuar trajtimet dhe barnat jepeshin në këmbim të parave, një bilete për të ndjekur ndeshjen Milan-Verona në San Siro apo shërbimeve seksuale. Sipas gazetes Corriere della Sera, në krye të skemës qëndronte italiani Davide Luigi Vergani. Ky i fundi shfaqet në video duke marrë një tufë me para në këmbim të kartës së shëndetit për Gentian Iljazin, të cilat i fut në xhepin e majt. Në një rast Vergani shfaqet duke regjistruar edhe disa rumun në sistemin shëndetësor. Ndaj 9 të arrestuarve janë ngritur akuzat e korrupsionit, trafikut të drogës dhe ndihmës për emigracion të paligjshëm. Ata kishin krijuar një rrjet të trafikut të ilaçeve me përmbajtje narkotikësh dhe mashtrim me dokumentacionin e nevojshëm për pacientë nga Shqipëria që merrnin trajtim si në kushtet të emergjencës në vendin fqinj. Kryesisht medikamentet kleksane dhe enoksaparin përdoreshin për trajtim mjekësor të pacienteve me COVID-19, të cilët ishin vështirë për të gjetur në kohët më të vështira të pandemisë. SPAK ushtroi kontroll në 11 zyra në QSU-të e Banesa ku u gjetën dokumente italiane të nevojshme për hetimin, ndërsa antimafia në Milano vuri në sekuestro 500.000 euro dhe ilaçe që kapnin vlerën e 20.000 eurove.